Me motën bashkë për Europë, Bashkimi Demokratik për Integrim, në krye me Ali Ahmetin dhe disa ministra, zëvendës ministra dhe drejtor, kanë vazhduar takimet e tyre me qytetarët në rajonën e Pologut. Kësaj radhe, BDI ishte në Shqipkovis të Tetovës. Kreu integristeve Ali Ahmeti nga atje numëroi disa punë të bëra nga subjekti që ai drejton, ai tha se kanë shpallur malin Shar Park Kombëtar dhe i njëjti do të shfrytëzohet si pikë turistike. Ahmeti gjithashtu tha se ata si parti, mision e kanë bashkimin Europian, pasi vetëm ashtu ngritë standardi jetësor dhe sigurohen paga më të larta për qytetarët, jetë më stabile dhe me standard Europian. I pari BDI-s deklaroi se ndjen përgjegjësi morale dhe kombëtare që ti përkrah të rinjët. 20 vite, dikush, jo dikush, po të gjithë të rinjt, pa dallim kam punuar që ne fitojmë dhe të drejtojmë. Programet, platformat i jetësojmë e t'i materializojmë. 20 vite kam punuar. Përse ta shumë më spunoj për Fatonin, për Kreshnikun, për Bajramin, si gjenerate e reje. Pse unë mos punoj? Po jo hiqe Artonin, hiqe Bujarin, hiqe Fatonin. Nga BDI njoftojnë se sot Ali Ahmeti do të realizoj takim me forumin e gruas të BDI-s tek restorant Ara në Tetov, kurse më pas, takime me qytetarët do të realizoj edhe tek restorant Lusna në Tetov. Takime forumin e gruas të BDI-s për sonte kanë paralajmëruar edhe nga grupi i zjarrit. Ju jeni shtylla e shoqërisë, andaj patjetër duhet të dëgjohet edhe zëri juaj. Mos të harojmë, pa gra në vendimarrje nuk ka Europë. Me këto fjalë paralajmëroi takimin nën kryetari dhe një herë edhe deputeti i BDI-s Izet Mexhiti, i cili bën pjesë në të ashquajturin grupi i zjarrit. Mexhiti njoftoi se takimi me forumin e gruas do të bëhet në Teatrin Kombëtar në Shkup.